Banorët që kalojnë me mjetët e tyre mbi urën e tre çezmave të Zerçanit, mbajnë frymën për pak sekonda derisa hidhen në anën tjetër. Kjo urmezi mbahet në komp, është arkuar frikshëm dhe vende-vende vërehen plasaritja. Bazamenti gryhet nga prurjet e ujit sa herë ka rreshja. Shembja duket se do ndodh sa herë që sipër saj kalon një mjet i tonazhit të rëndë. Për shkak se mungon sinjalistika dhe nuk ka as mbajtëse anësore, në nëntor të 2016-s në këtë ur, humbën jetën tragjikisht në një aksident dy persona. Ura nuk ka asnjë element sigurie duke bërë që rreziku të jetë i pranishëm në çdo kohë. Banorët e zonës e quajnë ura e vdekjes. A nësa dëhumi këshu po një dikë shukja, a është të qudishme, ka kaq vite me regulohet e lejure. A ka dhe kalen njërzit, a është të dëdyrushme këtë bëhet, a s'kur së vratë menën. Janë 400 banorë nja që janë sëpotit. E ka edhe më fshatë aqirë që kalen këtu, a strikçani është. Na folim, se vrasin menën. Kusht dhe vrasin menën? Jo vetë mura, por edhe rruga kërkon dërhyrje nga pushteti lokal. Prej kohë është këj grumbull gurësh që ka rëshitur nga shpati që ndronë stoik në mes të rrugës, duke i detyruar drejtuesit e mjeteve t'i bëjnë syt katër kur kalojnë pikërisht në këto anë.